Mirë, tani është momenti që të shkojmë drejt për drejt nga Sardenja, atje ku po na pret ish trajneri përfaqësueses shqiptare të futbollit, Gianni De Biase, ai që na ka bërë të mundur përfaqësimin për herë të parë në kampionatin evropian. Mirëmëngjes, mister. Buongiorno. Mirëmëngjes. Na dëgjon, besoj, jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Gianni De Biase ndërkohë dhe natyrisht i shprehim tek Obviamente dhe është në programin tonë në ditën e jonë dhe mirëmëngjes, faleminderit që pranuat ftesën tonë. Japim edhe kondërkohë edhe për kthimin që bëkun në vet. Është sempre un piacere stare con voi. Është gjithmonë një kënaqësi të jemi bashkë me ju. Mister, ne mund ta bëjmë bisedën edhe në shqip, unë jam i bindur që ti kupton të gjitha pyetjet, por që të për efekt kohe të jemi pak më të shpejtë edhe në përgjigje, do ta zhvillojmë kështu nëpërmjet përkthimit. Kur vjen puna tek kampionati evropian, gjithmonë gjëja e parë që na shkon në mendje, mister, ne nuk mund të mos ta lidhim pak me përfaqësimin tonë të parë, sepse është ajo dashuria e parë që kemi pasur me futbollin evropian. Kështu që kemi dëshirë që të marrim një analizë edhe nga ana jote për atë që Shqipëria po bën deri tani. Kështu që le të ndalemi pak tek ndeshja e fundit. Le të marrim ndeshjen me Kroacinë, një Shqipëri e cila për 90 minuta i bëri të gjitha, bëri një lojë shumë të mirë në pjesën më të madhe të kohës, u ndëshkua, por edhe i ndëshkoi në minutën e 95 nën kampionët e botës. Çfarë ndeshje pa Gianni De Biase? Allora, diciamo che intanto il primo momento che mai qui. Faleminderit që më për mua vlen edhe një. Credo che un beso që Shqipëria bëri një ndeshje të përfaqësim të mirë kundër Kroacisë. Poteva perdere, ma mund të humte, po edhe mund ta fitonte ndeshjen, kështu që i lum djemve, i lum Serginhos, Silvinhos që pas humbjes me Italinë ku nga eci ku Italia nuk luajti siç din të luajë normalisht, ndoshta pak nga emocioni, pak nga gjërat e tjera, besoj që ky është aspekti më thelbësor, por besoj që Shqipëria ka cilësi të mira dhe mund të bëjë mirë në këtë kampionat. Megjithatë, mister, ajo që vumë re ishte ai pësimi i golit, qoftë me Italinë, por edhe me Kroacinë, dhe duket sikur faktori psikologjik është shumë dominant tek djemtë e skuadrës, që duket sikur në një moment e humbasin dhe reagojnë me vonesë. Ju si e keni e shikoni pikërisht këtë çështje të mentalitetit, pra që ka të bëjë me kombëtaren tonë dhe a kërkon kohë kjo që të rikuperohet? Ma diciamo che la prima partita è difficile per tutti, quindi con l'Italia, vestito per gjithë me Italinë, besoj edhe fakti që bën gol të parë shkuan avantazh mentalmente messo l'Albania. Koi mendërisht te Shqipëria që e vuri Shqipërinë në fazë mbrojtje, e cili bën një ndeshje vetëm mbrojtëse, vetëm në fund të provoi ta rikuperonte ndeshjen. Besoj që në ndeshjen e dytë luajtën shumë mirë, krijuan një numër të mirë raste pas golit të parë, mund të bënin të dytë. Dhe ju e dini mjaft mirë se futbolli shkon me episode ndoshta, po nëse Aslani do të çënonte, ndoshta rezultati do të qenë ndryshme. I lumt Shqipërisë që rekuperoi me të shkuar në dizavantazh dhe pastaj filloi deri në fund, provoi ta fitonte ndeshjen. Kështu që për mua nuk është çështja të pësosh apo të mos pësosh. Unë besoj Shqipëria se në si çdo rast edhe të gjitha të tjera këmbëtarët mund të ndodhë që të pësojnë një apo dy gol. Me gjitha të e rëndësishme është të kesh forcën për të reaguar. Reagimi është shumë rëndësishëm. Mister, fakti që ne jemi këtu, bëjmë analizat të tila, kur për balë kemi skuadra si Italia, Kroacia, Spanja, vërteton në fakt punën e shkëllqyër që është bërë nga trajneri Silvinho deri tani. Por, trajnerët e mëdhenj dalin në pahë në momente vendimtare loje, kur me lëvizjet e tyre ndryshojnë edhe rrjedhën e ndeshjes. Unë e di që nuk përzihesh, nuk pëlqen të përzihesh në punën e trajnerëve të tjerë. Por çfarë mund të bënte më mirë Silvinho, për shembull me Kroacinë? Ma io ti faccio una domanda, chi pensa
kush e mendonte që sot Shqipëria mund të nëse, më falni, nëse rreth Spanja mund të kualifikohet, pra kush do ta kishte menduar? Asnjë përpara se turneut, sepse Spanja, Italia dhe Kroacia janë skuadra më të mëdha se Shqipëria. Shqipëria po ecën mirë, po përpiqet të jap maksimumin dhe besoj se Elvinho po nxjerr në pa futbollist të mirë. Po ju mund t'ju garantoj se ti kur përballesh me skuadra të rëndësishme, nuk është e lehtë të mundohesh ti kundërvihesh atyre, sepse cilësia është ajo që e bën dallimin. Dhe ne kemi një skuadër cilësore, po mbase është një skuadër e re, e cila mund të rritet ende, dhe aty do të jetë aftësia e trajnerit që mund t'i bëjë të rrisë disa lojtarë që tani janë të rinj, por me kalimin e kohës do të fitojnë përvojë. Por le të kujtojmë edhe një herë tjetër që kualifikuam në Europian, pasi ndryshuam disi edhe stilin, ëh, klasik të shkollës italiane, duke guxuar pak më shumë në sun dhe për fat mirë ja dolëm. Por në dy ndeshjet që kemi bërë deri më tani, një pjesë të mirë të lojës jemi tërhequr shumë në fakt në mbrojtje, nëse edhe ju e keni vënë re. Por sipas jush, si mendoni, është kërkesa e Silvinhos apo është një refleks i futbollistëve tan për shkak të kundërshtarëve me më shumë cualitet që kemi përballë, mungesa e përvojës shpeshherë edhe futbollistëve tan që janë të shumë të rinj në moshë? No, la forza dell'avversario. Oh, no, është dhe fuqia e kundërshtarit, ju siguroj, sepse unë kam një farë përvoje në këtë aspekt, qoftë në kombëtare dhe qoftë me skuadrat e tjera. Unë besoj se kur ti hasësh përballesh me një skuadër që ka zotron topin më tepër, që ka më cilësi, që ka sulmues më të fortë, më të mirë, për fat të keq, ti qëndron në mbrojtje dhe nuk shkon përpara, sepse të detyron, sepse ato të ushtrojnë trysni, nuk ta bëjnë lojën të lehtë, dhe për këtë arsye futbolli bëhet me ndaj me kategori, është Seria A, Seria B, është kombëtarja. Nëse Shqipëria sot nuk e di në çfarë renditje është Shqipëria, ndoshta ndeshet me skuadra që janë më lart në renditje dhe mundohet sigurisht ka has më shumë vështirësi. Ndoshta një pjesë të ndeshjes me përveç një pjesë pra të ndeshjes me Italinë, besoj se Shqipëria ka bërë një lojë të bukur dhe kjo jep përveç rezultateve që ka përftuar pra. Mua më pëlqen fakt që mister ju e shihni shumë me këtë lloj optimizmi kombëtaren ton, por disa e vërteta është që nuk arriti ti gëzonte dot maksimalisht ai goli i Gjasulës në fund, sepse e pam ndeshjen sikur më shumë lan 2 pikë se sa sikur fituan një nga barazime. A është e drejtë që të mendosh kështu për këtë kombëtare, duke arsyetuar se nuk ka më vend për të kënaqur me lojën e mirë, po ka ardhur koha që ne të fitojmë? Sepse mundësit ishin përballë Kroacisë. Sarebbe bello essere tutti alti. Ishte e bukur të ishim gjithë të gjatë me sy boqill, të bukur ti, të bukur si nuk din si t'ja them, si aktori më i bukur i botës. Megjithatë, nuk është kështu. Ne duhet të kënaqim për atë që sot një njerëz ka në dispozicion. Pra kemi këtë skuadër. Kemi skuadra që me siguri kanë më tepër përvojë, janë më të forta, janë më të zonjat dhe më të gatshme si Shqipëria në këtë moment, në këtë çast. Ne djema çfarë them, duhet të përpiqemi sembrare jo gjithmonë të na duket rezultati më pak i bukur se ç'është në të vërtetë. Shqipëria luan, e rëndësishme që të luajë me shumë zemërgjërsi, me vendosmëri dhe me zemër, pastaj njerëzit e pak kënaqur do të ekzistojnë gjithmonë. Po keni parasysh ato që të pak kënaqur janë humbësit e parë. Po bëja të mister, do t'ishte një çmenduri, le të themi kështu, nëse do të guxonim të imagjinonim që mund t'i merrnim diçka Spanjës në ndeshjen që do të luhet të hënën? Perché no? Perché no? Se jo, pse jo? Io credo che la Spagna Unë besoj se Spanja është skuadra më e fortë e këtij grupi, dëshmoj dje dhe me Italinë, po është e kualifikuar, po luan ndeshjen e fundit, do të ndryshojë shumë lojtarë nga këtu dhe ndoshta abbiano meno me gjasa do kenë më pak më pak të përqendruar, më pak të vendosur në krahasim me Shqipërinë, që e din se ndoshta me një fitore mund të vijojë vrapin e saj drejt Europianit.
A mendon, mister, që Silvinho duhet i qëndroj besnik asaj skeme me cilën fitoj në eliminatore dhe kualifikoj Shqiprin, pra tanoj më shumë nga ana sulmuese e taktikave? Silvinho duhet të luaj me ekuilibër në mënyrë inteligjente, është njëri që ka përvoj, që ka përjetuar realitete edhe sportive të nivelit të lartë në Barcelona, Arsenal, kështu që e njeh futbollin shumë mirë dhe din të marrë vendime në bazë të asaj çka sot është janë kushtet e Shqipërisë dhe cilësisë së skuadrës tipra. Ndërkohë dje pam një Spanjë që prodhoi leksione futbolli, mi se besoj për këtë jemi të gjithë koshient, dhe një Itali pragmatiste që nuk është në momentin e saj më të mirë, por që e rrezikshme sa herë që i shfaqet një mundësi për ta marrë edhe për ta siguruar qoftë edhe një pikë. Çfarë na bëri të kuptojmë ndeshje e dieshme mes kampionëve në fuqi dhe atyre që pretendojnë të kthehen në front? Që si thash pra, ka kategori në futbol, ka klasifikime, janë skuadra si Spanja, që janë edhe skuadrë shumë re, me talente shumë të mëdha, pra të rinj që kanë shumë talent, që luajnë në Madrid, në Barcelona, apo në gjitha skuadrat, por edhe në nivel klubi, luajnë në klubet më prestigjose. Unë besoj se kur ke shumë cilësi, ti e bashkon dhe luajnë se një skuadrë e vërtet bëhet e vështirë që skuadrat e tjera ti vjen, ti kundër vjen, pra ti bëjnë ballë. Ndërsa Italia? Italia nuk është skuadra më e fortë në botë, ka një nga trajnerët më të mirë absolutisht, por nuk është Italia e periudhës së Baggios, e Del Pieros, pra ajo Italia e Maldinit, e emrave të mëdhenj të sportit, të sportistëve. Është një Itali që nëse i a del ti ketë të gjithë lojtarët në dispozicion, nëse janë të gjithë 100% të kushteve të tyre, mund të arrinë rezultatet e shpresura. Italia kur nuk është e favorizuar, ajo gjithmonë nxjerr atë asin në mangë, atë që askush nuk e pret, pra surprizën që askush nuk e pret. Dhe unë këtë pikërisht për këtu doja të ndalesha. Çfarë mungon nga Evropiani 2020-s kur doli kampione? Ka pak diferencë mes lojtarëve në ato vite, në ato edicion, patëm aftësi që të shfrytëzojmë të gjithë momentet, të gjithë çastet e ndeshjeve. Ishim edhe goxha me fat sepse mund të humnim edhe kundër Austrisë. Besoj se fati na ka ndihur, pra na ka ndihmuar. Italia kontra la Kroacia. Humbi mbrë, po shpresoj që kundër Kroacisë besoj se do t'ia dalë të ofrojë një rezultat pozitiv dhe pas kësaj të vazhdojmë me turneu dhe të rrisë cilësinë e lojës dhe të rezultateve të përftuara. Në fakt, mister, kam lexuar intervista tuaja për para ndeshjes së Italisë me Shqipërinë. Dhe ajo që më bëri përshtypje ishte që ju shpreshit për shtypin italian, që zemra juaj ishte ndarë për gjysmë, pra do të bëni tifo 50% për Italinë dhe 50% për Shqipërinë, dhe kjo tregon se sa shumë e doni vendin tonë. Madje më bëri përshtypje që i thonit italianëve kujdes me brojën dhe kujdes me krenarinë shqiptare. Mendon që kjo krenaria shqiptare do të na çojë deri diku, të paktën me ndeshjet që kemi përpara, qoftë edhe me Spanjën? Shtypit italian, thash një gënjeshtër sepse unë jam më tepër çik shqiptar, sa pak shqiptar se sa i pra në lidhje me sportin, futbollin. Unë uroj shumë që ne ta kalojmë grupin dhe të shkojmë të ecim pra në turne. Është e qartë që nuk është e lehtë kjo gjë, e dinim që në fillim të turneut, megjithatë është e rëndësishme që djemë të shkojmë në fush dhe s'kemi asgjë për të humbur kundrejt Spanjës. Nëse bëjmë një ndeshje me vëmendje, me karakter, pra dhe të gatshëm për kundërshtim dhe për të shfrytëzuar gjithë sulmet, ne edhe mund të ndërrojmë, pra le ta bëjmë edhe për 90 minuta e të ardhshme dhe pastaj do të pranojmë atë që fusha do të dekretojë, pra. Jo, më pëlqen që thotë ne. Mi pjatë.
gjithmonë ka thënë ne, ministeri. Çfarë opinioni ke për tifozërin shqiptare që është faqur në për Euro 2024, mister? A tu dhimsën ato makaronat që i thyem italianëve në sy? Nuk besoj e ke parë atë videon. Absolutamente no. E akrotisht jo, gjëja e bukur është se unë kam qenë në Dortmund për ndeshjen. E sono rimasto veramente dhe mbeta affascinato da i mrekulluar nga 50.000 tifozët albanezi shqiptar, contro i 10.000 italiani. Ku ndrejt 10.000, ka një disproporcion, por edhe midis aty italianë kishte shumë që ishin tifozë si për Shqipërinë apo ashtu edhe për Italinë. Pra ishte një ndeshje mes vëllezër, një ndeshje në familje. Nuk pati përplasje, probleme, italian dhe shqiptar ishin afër, pa kur farë problemi. Është sport, është sport i ashtu si duhet përjetohet. Dhe pastaj sigurisht që marrëdhëniet midis nesh dhe jush, pra, midis jush dhe nesh shqiptarët, jam me siguri të jesh zakonshme në të gjitha aspektet. Njoh shumë shqiptar që jetojnë në zonën time dhe kur i takoj është gjithmonë një kënaqësi. Mister, kam edhe një pyetje të vogël. Dikush për shembull mund thotë që kombëtarja e De Biasit e 2016-s mori 3 pikë. E mbylli eliminatorën me 3 pikë. Dakor, ndërse ne nëse nuk fitojmë me Spanjën do ta mbyllim me 1 pikë. Edhe mund thotë me të drejtë që ishte më e mirë, më e fortë, më e suksesshme ajo e De Biasit. Ti çfarë i thua? E mbështet? Ma son 8 ani di Diferenza, janë shumë vite diferencë, pra kanë që kanë ndodhur ndryshe, janë realitete krejt ndryshe. Sot Shqipëria ka lojtarë që luajnë në skuadra të rëndësishme. Ne kishim një grup të mirë që ndoshta luanin në realitete më të vogla, po kishin një vendosmëri të madhe, dëshirë të madhe për ta çuar lart flamurin, për ta palvitur. Kishin një krenari të pabesueshme dhe unë besoj që kjo që forca jonë. Pastaj ndoshta ja dolën sepse kishim një grup pak në rastisë një grup më i lehtë. Franca dhe Zvicra nuk ishin të lehtë, por Rumania ndoshta ishte skuadra që mund të përmballeshim më mirë. Ndoshta kishim të katërt e grupit. Megjithatë, thënë kjo, besoj se edhe me Francën e bëm kanë ndeshje. Me Zvicrën bëm ndeshje goxha të mirë. Besoj se dolëm nga ky turneo thjesht sepse luajtëm ditën e parë të kampionatit, kurse të tjerë që luajnë në ditën 2, 3, 4, d'accordo, han fatto un biscotto, come si dice. Le themi u vund ran d'accord me njëri tjetrin për të kaluar këtë turne, këtë pjesë, fazën e grupeve. Komitati Mister do doni që tishit tani në krye të kombëtares duke patur parasysh dhe cilësinë e djemve që luajnë aktualisht, pra do doni tishit në vend të Silvinjos tani? No. Brutissima domanda. Pyetje shumë e sikletshme. Il cuore mi dice sì. Zemra më thot po, zemra më thot po. Po. La testa mi dice. Por koka arsyeja më thot unë e kam bër kohën time, epokën time, duhet i lëna hapësirë të tjerëve, le të vazhdoj përpara Silvinjo dhe kurajo sepse jeta është bërë për të jetuar. Me sa duket zemra është. Por edhe jetës nuk i dihet asnjëherë, mister, ha? Never say never. E ndërko, si pas jush, evropianin e këti viti, kush e fiton, mister? Io credo che Spagna, ed Inghilterra siano Franca dhe Anglia janë ato më të favorizuar sipas parashikimeve. Por ndoshta edhe Gjermania që luan në shtëpi, që ka publikun, që ka një skuadër të rëndësishme, është luftë goxha e fortë midis këtyre dy katër skuadrave mund të jetë fituesja e gjithë turneut. Nuk është e lehtë të bësh një parashikim sot. Mister, për byrek, ka marrë malli? Mi manka di più il pesce. Më mungon më tepër peshku, më thënë të drejtë. Ka marrë malli për peshkun që është shumë i mirë dhe dini ta gatuani shumë mirë. Unë mund të jem ambasador i gastronomisë shqiptare në botë, ose në Itali ose ku të doni, sepse kam folur gjithmonë shumë mirë për kuzhinën tuaj, për shqiptarët që si gatuan, shumë pra ndoshta kanë ardhur edhe në Itali, kanë mësuar zanatin, dhe pastaj u rikthyen, kanë hapur restorantet e tyre. Unë besoj se në Shqipëri, ku ajo që nuk ka defekte është kuzhina.
Mirë, kjo është kemi mësuar nga më të mirë, ndoshta edhe prandaj. Dhe fundit, mister, vini shpesh në Shqipëri? Spesso no, sono venuto Spesso un anno fa. Ka marrë do para një viti, besoj, erdha për asamblen della federazione, credo. E federatës, besoj. Poi forse un'altra volta. Pastaj ka marrë një herë tjetër, nuk është se vi shumë shpesh. Do më pëlqen të vija më shpesh, po jam edhe i angazhuar. Kam me punë. Okej. Mister Debiazi, faleminderit shumë që jeni gjithmonë i thjeshtë, pranoni gjithmonë të flisni me ne edhe e konsideroni gjithmonë me ne kur bëhet fjalë për Shqipërinë. Për këtë jemi shumë mirënjohës dhe unë falenderoj që gjithë e kohë të ishe në programin tonë dita jonë sot. Faleminderit, mister. Grazie mille. È stato un piacere per me, Forza Albania. Per me, Forza Shqipëri. Mai negativi, mai negativi. Dhe mos u bëni kur negativ, pra mos mendoni keq. Mos jeni katastrofik. Duket që na një mirë, duket që na një mirë. E di ai. Ai kupton të gjitha, domethënë këto batutat që mund kemi bërë neve para dhe pas transmetimit jam i bindur që i dëgjon tani dhe i kupton.